Mjalta e bagrenit është kryesisht mjaltë e lehtë për organizëm dhe mas shumë t'je kërkojnë mjaltë e lehtë. Mjalta shumë lule është mjaltë antibakterial. Gjithashtu edhe mjalta e malit, mjalta e zezë, është mjaltë e cila përmbajt shumë minerale. Qysh i llogarit për çka e përdorin dhe zakonisht për çka e kërkojnë njerëzit, për shembull për çka të bagrenit, ato të livadit, veçmas. Ato janë të mira. Po cilën e veçan, cilën e preferon, kështu me thonë? Po varësisht për çka preferohet, nëse e kemi për fëmijë, prioritet duhet t'i japim mjaltës bagrenit. Nëse e kemi për rritje të imunitetit për njerëz dobët, të cilët kanë imunitet dobët, të cili ka probleme me gripa, me infekcione ndryshme, mjalta shumë lulesh është më e mirë. Nëse kemi bëjmë me mungesë mineraleve, si mungesë hekrit në gjak ose mungesë mineraleve të tjera, atëherë mjalta e malit është më e mira. Gjitha mjaltat janë të mira. Tani, në bazë të studimeve, sepse dihet mirë fili se mjalta ka veti antibakteriale. E tash po du me fillu me qenë se ndalemi veçmas tek mjalta dhe veçmas tek produktet e tjera. Kur po flasim për këtë lloj të mjaltave, qysh i rëndit për nga rëndësia, për nga pasuria tyre me minerale, vitamina, proteina, shumë do me thonë materie ushqyese, qysh i llogarit për çka e përdorin dhe zakonisht për çka e kërkojnë njerëzit, për shembull për çka të bagrenit, ato të livadit, veçmas. Mjalta e bagrenit është kryesisht mjaltë e lehtë për organizëm dhe mas shumë t'je kërkojnë njerëz për fëmijë. Që shihen e ka më të lehtë. Po, është mjaltë më e lehtë, është mjaltë me ngjyrë qeltë, domthonë ngjyrë të bardhë, në nuancë pak. Është më tërheqëse. Pak më të verdhë, po, e shfrytëzojnë, e përdorin për fëmijë më shumë, është mjaltë e lehtë. Mjalta shumë lule është mjaltë antibakteriale, përdoret për fyt, për gripe, për rritje të imunitetit. Gjithashtu edhe mjalta e malit, mjalta e zezë, është mjaltë e cila përmbajt shumë minerale. Mirë po, gjitha mjaltat janë të mira. Domthonë gjitha mjaltat që i mbledh bleta natyra, ato janë të mira. Po cilën e veçan, cilën e preferon, kështu me thonë? Po varësisht për çka preferohet, nëse e kemi për fëmijë, prioritet duhet t'i japim mjaltës bagrenit. Nëse e kemi për rritje të imunitetit për njerëz dobët, të cilët kanë imunitet dobët, të cili ka probleme me gripa, me infekcione ndryshme, mjalta shumë lulesh është më e mirë. Nëse kemi bëjmë me mungesë mineraleve, si mungesë hekrit në gjak ose mungesë mineraleve të tjera, atëherë mjalta e malit është më e mira. Gjitha mjaltat janë të mira. Tani, në bazë të studimeve, sepse dihet mirë fili se mjalta ka veti antibakteriale.